Shiko, edhe unë isha skeptik, të thash përpara që çfarë rezultate do merrim nga kjo përballje, duke parë që në ekip janë ofruar shumë lojtarë tash. Edhe është shumë e vështirë që të bësh një ekip kompetitiv kur ndeshjen e ke shumë afër dhe ke shumë lojtarë që nuk e njohin njëri tjetrin brenda një kohe shumë të shkurtër që vinë bashkë. Dhe për rezultatin unë thash më pëlqej rezultati. Loja pastaj ka shumë për të përmirësuar. Domethënë pjesën e parë nuk pëlqeu ekipi, me thënë drejtën. Po dy të luajtën rënca ndryshime ja ku në fushën e lojës. Patëm djalëri. Patëm pak frikë me kuptimin që nuk e njihnin të kundërshtarin. Pjesën e dytë ndryshuan pas lojën. U treguan mbase patën dhe ata dhe kundërshtari pati një rënje. Edhe Agjiu e qau golin. Mirë, po mos harrojmë që për mua lojtari më i mirë ishte Selmani sot fush. Po, kapsuar, ka shpëtuar 3-4 gola të pasta sot gjatë gjithë ndeshjes. Ai ishte kualifikuar Tirana ndeshjen e dytë. Do të shpresoja shumë që të kualifikohet, do të shpresoja jashtëzakonisht shumë, por është ndeshje e vështirë, është ndeshje për të luajtur. Do ishte një lloj ndeshje për të luajtur, ata mbase mund të ndjekin taktikë tjetër kur të vinë këtu. Nuk e din, duhet ta shohim, po tani o di me luaj futboll os di tani se na kanë habit me këto taktikat. Jo, mund të luajmë me kundërshtar, mund të lënë ty terren të luash ti, të lodhesh ti më tepër, kupton? Se normalisht do vullash ka kundërshtari ishte ai. Mu duk kundërshtari dobët, në krahasim. Mu duk kundërshtari dobët. Po këta bursakët nuk ishin në gjë. Çfarë thash? Të them drejtën. Por si ishin? Por do jetë zgjënim i madh, po të na eliminoj këtë lloj kundërshtari, këtu është halli. Do të kryesh problemin. Po, edhe Tirana tani thash, Malta ishte si dëmon sot. Unë e mirë kuptoj skuadrën dhe me lojën që zhvilloi, edhe me barazimin që mori, sepse e kuptoj që është e vështirë që të bësh një ekip që të jetë të funksionojë mirë në të gjitha repartet kur ka shumë lojtar të ri. Shumë lojtar të ri me kuptim. Shumë lojtar të ri me kuptimin që janë lojtar rishtas, nuk e kanë provuar kampionatin shqiptar.